si është Gjeku. Jo, nuk ka mundi. Unë fitova. Unë kam fituar. Unë jam fituesi. Pa besueshme. Pika për këtë ndeshje shkon për ekipin e dominuesve. Ekipi Estrella nuk duhet të humbë asërisht në këtë ndeshje. Nëse ata fitojnë në ndeshjen tjetër, dominuesit do të marrin fitoren e tyre të plot. A mund të jetë kjo një fitore e shpejt për dominuesit? Apo ekipi i madh Estrella ka ende disa luftime në mend? Ju nuk do të fitoni vetëm me një ndeshje. Ma pas është rrava ime. Turoj fat në Beyblade-in tim të flakëve të ashpra. Pa shikoni të dashur miq, Gleni është një hapër para në ndeshjen e katërt të tij. Estrella duhet ta fitojë këtë me patjetër. Pra, kush do të ndeshet me Glenin? Do të jetë Gjin apo miku i tij Shaw? Është Shaw. Gjin. Pra, ata pas kanë plane, hë? Kërn. Fundi do të jetë po në të njëjtën mënyrë si më parë. Por merrni pa kohë derisa të mendoni. Ndeshja e katërt e shpejtësisë Beyblade do të fillojë së shpejti. Gjërat sa vijnë dhe bëhen më emocionuese. Më falni. Doshta nuk duhet ta lias buluar mbrojtjen. Mos u acaro, Leon. Rezultati është 2-1. Lufta ende nuk ka mbaruar, në rregull. Por tani ne nuk duhet humbasim sërish, se përndryshe kemi keq punën. Kan mbetur vetëm 2 ndeshje. Nuk je i vetmi që të ndodhi kjo gjë, Leon. Dhe ne humbëm gjithashtu. Nëse sot do kishim fituar atë ndeshjen, nëse ndeshja nuk e qeshur. Ej, mjaft folet kështu. Ne humbëm kur bëm ndeshje skuadrash dhe nuk ja dolëm dot. Ne duhet të qortohemi. Po çepeni gojën pra. Ne jemi një ekip apo jo? Sido që ne të humbasim apo të fitojmë, kjo varet nga të gjashtë ne. Nuk është fal asnjërit apo faji ndonjërit gjithashtu. A e kuptoni idenë? Mos u shqetësoni, Djema. Ne do ta fitojmë ndeshjen. Kështu që nesër dua që të bëni më të mirën tuaj me Beyblade-t tuaj gjithashtu. Do të më nevojitet. Le të luftojmë deri në fund të turneut, në rregull? Sho? Ti? Un jam gati për nesër dhe do të fitoj pa diskutim. Ky është shpirti i luftarëve, fiton kur je me rezultatin 2-2 dhe je 2 kontra 2. Mjaft të 2. 2-2? Prit. Hë? Un do të shkoj. Un do të luftoj Glenin. Gjin? Ne nuk duhet të humbasim sërish tani. Kështu që do të shkoj unë. Por... Po, a i ka të drejtë. Unë mendoj që zgjidhja e duhur është Gjin. Kështu mendoj dhe unë Shaw. Hë? Prit pak, çfarë po ndodh këtu? Ju mendoni se unë nuk mund t'ja dal mban? Nuk është kjo arsye, Shaw. Edhe nëse fitojmë nesër, na mendet dy fitore dhe dy humbje, sepse ata po ruajnë të preferuarin e tyre Odin për në fund. I preferuari dominuesve je ti, Shaw. Ja, ky është pakti. Hë? E ardhmja jonë është në rrezik, por jo vetëm kaq, sepse Beyblade-t dhe lojtarët e tjerë duan këtë. Ne nuk duam ta humbasim ndeshjen tjetër. Nuk duam që i preferuari jonë të ndodhë në gjë të keqe ka shpejtë, kupton? Por do të jetë e njëjta gjë nëse unë mund Glenin dhe Odin ta lë ty, Gjin, kjo është më mirë. Dhe në këtë kohë si kjo, fjala i preferuar nuk do thot asgjë. Shaw nuk e ka fare thelbin. Ne nuk është arsyeja vetëm pse Gjin është zgjedhja e duhur. Mendoj vetëm pak. Çfarë mund të thonë Beyblade-i yt i shpejtësisë, Shaw? Ai mundëson shpërthyesin e flakëve dhe ju e dini këtë. Zjarri! Pikërisht. Dhe drago im është një... Dragua i bardh! Dragua i bardh bazohet në lojnë e ujt. Glenin nuk do ta ketë të letën posh atë. Pra, kjo është më e mira. Zjarri me ujt, dragoj zë të rronë aftësi të mira në lojnë e ti. Kështu që ka një mundësi të mirë për të fituar. Dhe mbi të gjitha, kam disa hesabe për të ljarë me të. Eja Dragua! Unë do ta mundat të. Këtëherë do ta detyroj që ta bëj lëvizën e veçantë. Dhe pas asaj, unë kam për të fituar. Gjin. E kuptova. Bëj më të mirën tënde, Gjin. Unë do ta mbaj këtë lojë përpara. Dhe më pas, në ndeshjen e 5, mund të Odinin për ne. Patjetër. Kjo është një fjalë burrash. Jo, një premtim i fuqishëm i lojtarëve. Ki besim tek unë. Kjo është një fitore e kërkuar nga mishë. Ja, kështu duken herojnë. Kjo është një histori e vërtet midis shokëve që janë lojtarë. Po përpiqen të duken bukur. Unë mendoj që çdo gjë do jetë mirë. Prishuritë e mia janë të larta për ata të dy. Sigurisht. Por ama është vetëm një gjë që nuk është e lehtë. Po. Shiko, shiko. Ne duhet të shohim më nga afër detajet e mundeshme, Djema. Rreth çfarë? Mbaroja të nesër, more vesh. Nuk ka nevoj që të shetsohesh. A e kupton se për qëfar për flasë unë?
Sa më përdjeni, rreth ndeshje së katërt, nuk ishte pjesë e plani. Nëse do të kapesh me dikë, merru ma të tipin që humi kundër atij djalit trashaluq. Me gjithë atë, ai nuk do të dëgjoj në këto momente. Oglen, shpresoj që mos të mbetash si një sportdhjak atje, në rregull? Mendon se është për të qeshur? Un tashmë fitova, kështu që s'më plas, un mbarova punë. La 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 la. Ne sjodhem stadium me vetëm që të kishit avantazhin në turnament. Nëse doni të shmangeni pasojave, mos e harroni këtë. Unë nuk e mbaj mend që ne ju a kërkuam këtë gjë. Oh, pra kështë a shënga. Mendon se ti na e garanton një fitore në një stadium normal? Ju duhet të fitoni, sepse kjo është më e rëndësishme këtu. Pra, mos kuconi të rëspinjeni tani. Ja ku erdhëm sërish të dashur. Ne kemi besim te ky Estrella. Ju lutem fitoni për ne. Viti! Rezultatet janë për Estrella 1 dhe 2 fitore për ekipin e dominuesve. A do t'i bëjnë gjërat dominuesit sot apo ekipi Estrella do të vazhdojë me një ditë më shumë? Më dëgjoni, le të shohim se si do të shkojnë gjërat sot. Ata të mbyllet sot? Jam shumë kurioz. Në rregull, le të shkojmë që të gjithë. Do të brohurasim me gjithë fuqi sa kemi. Kobi! Hej. Në rregull, ja ku po vin sfiduesit tan. Ekipi Estrella. Ekipi Dominues. Estrella! Hej, shikoni. Hej, ku është Marku, Nikola dhe Kovi? Ata të tre, përse nuk janë këtu tani? Çfarë the ti, Ivan? Dominuesit kanë bërë kaq shumë hile në turne? Dhe kanë zgjedhur atë që është më mirë për kaq shumë kohë? Ulje zërin se armisht mund të na dëgjojnë! Por, i gjetha që stadiumi i përzgjidhën në mënyrë të rastësishme. A nuk është kështu? Në fakt kështu duket, por mendoj pak më mirë për një sekondë. Ndeshja e parë ishte rëra. E dyta ishte uji dhe e treta ishte akulli. Çdo stadium i lejon dominuesve që të kenë një lloj avantazhi në fushë. Ha, kjo është e vërtetë. Kjo nuk mundet një koincidencë, apo jo? Kur ne e menduam më mirë, kuptuam që diçka po kontrollohet, Kobi. Ta përdjeni është e pritshme edhe për gjim që gjë, por nuk është e njëjtë. Po si dreqin? Në qoshen bën nga ekipi Estrella Gjin! Nga Estrella është dragu i egër i bardh nga hapat e partë të Gjinëriu! Shko vetëm për para Gjin! Wow, Gjin! Kështu më është pra Gjin! Pra Gjin e dinte që do të dy luftonte në një fush që do të aqonte në disa vantaj dhe për sëri për shkon vëmëtarish për këtë ndeshi? Kjo nuk është as pak mirë, ne duhet të nëllëm të! Kobi, ne nuk mund të bëjt këta! Asi nuk nga beson neve nëse nuk kemi prova si fillim kuptove. Prof? Ha? Dhe për këtë ne të shkojmë që të gjejmë. Ti pas me e mendoj që zona stadiumit duhet të jetë diku poshtë. Le të shkojmë. Mirë. Edhe unë po vi. Le ta bëjmë këtë. Qan ka gjeni kundërshtarim, ha? Odin, të më falësh për këtë. Por nuk me do mende që të kesh ma mundësin të dy luftosh në këtë turne. Shpresoj të dalë fjale jote. Hej ti, bën mirë që të mos umbasesh. Unë dhe ta hejt shafe ata për para sa i të shogoditjen. Mendoj që kapaciteti saj po kapan një nga fudi i pritjes. Pra çfarë kemi tjetër? Merdi një ide. Far po bën një Beyblade këtu. Nathan! A është këtu? Jam unë, ormik. Më falë një djema? Pasë të gjitha, Kobi e bëri për mirë këta! Në qoshen bë, ekipi dominues, Glenn! Wow, shikoni atje! E mrekullueshme! Këto janë fushat e Beyblade-ve, apo jo? Shikoni atje!
Dominuesit. E shikoni, ata bëjnë me hile kur zgjidhin fushën blibrivi që ata duan. Ne duhet t'i themi që të gjithë veç që Torneu ka probleme. Po. Tani, për ndeshjen e katërt, Jaku po e zgjidh kompjuterin stadiumin në mënyrë të rastësishme. Po. Hey, trap on low. Vula po hapet. Panisht i sikur që si e marrin avantajin ata dominuesit. A fuck me! Është keq fare. Është me të vërtet keq! Ups! Shikoni, flakët e stadiume njëri nga grupi Estrella ka për të fluturuar lartë në qiell. Ky është stadiumi i flakëve të mëdha. Wow! Stadiumi i flakëve të mëdha. Tani është koha që të nisim me betejën më të paharrueshme të gjitha kohërave. Ti mund t'ja dalësh, fito për ne, Gjin. Ta na kanë kapur tashmë djema. Si do t'ja bëj? Ata nuk mund të na ndalen këtu, apo jo? Sigurisht që jo. Rajani duhet ta dëgjoj këtë. 3 2 1 Shko dhe qëllo! Qëllo! Hyra! Shko, dragua! Shko, shpërthyes i flakëve! Vetësia shpërthyesi të flak ka goditur fort dragoin, është dëmtuar me siguri. Shko! Spektatorë po e përjetojnë vetësin që po ndodh tani aktualisht. Gjin! Kjo betejë me të vërtetë po nxehet shumë. Kjo është e besishme! O, bo, djema! Këtë ruftim nuk është as pak i drejt! Mja përën si fmi! Bëu burë dhe kapu me ata tipat! Ajo ka të drejt! Le të kapemi me ata! Është e thjesht për të thonë! Qëpare po bëjnë ata, more? Është të trekonë, shka të bëjmë e formacionin e tyre! Përpishën të nga shdukin fare! Lëvidhje veçan, tua! Murit iPhone-it! Ha, vët? Farën është gjithë kjo rë muj? Leon! Shpërthyesi i flakëve ka hapur krahët për në ajër! Ka hapa atë tani, shpërthyesi i flakëve! Në goditje drejt për drejt erdhi nga shpërthyesi i flakë, dragoi po merr ende dëmtime të rënda! Gjin, a je mirë? Gjin! Them se po thuaj se mbaroj, por unë dua të vazhdoj! Nuk ka mbaruar ende! Shpërthyesi i flakëve vazhdon duke sulmuar pafundësisht. A ka ndonjë gjë që mund të bëj dragoj për të ndaluar flakët e mëdha të shpërthyesit? Ta marrë mira, Gleni po përdor flakët e mëdha që ka stadiumi në të. Ai është me të vërtetë shumë i fortë. Oh, faleminderit Leon, ti na shpëtove. Gjithsesi, çfarë më bëni ju të tre këtu poshtë? Do ta shpjegoj pastaj. Do t'i themi që tani të gjithë për këtë. Duhet të nxitosh. Kjo nuk ka për dole jua. Kam frikë që keni parë diçka që nuk ju takon fare juve. Pra ne nuk do t'ju lëmë që të largoheni nga këtu. Interesante. Pra doni një di luftim? Shko tani, Serafan. Di tani, Seta. Bëj më të mirë, Luan. Serafan.
Si është puna, Plago? Mbarove lojën? Shko tani, Dragua! Një, dy... Çfarë po bën tani? Po bën kot xhiro në përflak si pas shefit ton? Tre... Katër... Madje nuk kam nevojë të bëj gjë sepse jam prap fitues. Jim, çfarë dreçi po bën atje u burri dheu? 1 2 3 4. Ai ishte kjo ndonjë tentativë dëshpëruese për të sulmuar shpërthyesin e flak? Dragojt e Jim kanë marrë shumë dëmti madje për fatin e keq. Nuk do të funksionoj. Ti sërish do të digjesh. Unë nuk mendoj kështu. 3 4 Tani! Haja! S'ka mundësi! Shko tani! Aje goditi! Suni Dragojt kapi shpërthyesin e flakëve! Wow! Por si ndodhi kjo gjë? Unë nuk qëndrova kot urrë, Plago. Flakët kishin disa të meta atje tutje. Mua me nevojtë të përqendroj sulmin tim. Jim, van mund lëvizjet e shpërthyesit të flak. A mund ta besoni? Pra, ai po ishte pas flakëve në mënyrë që të depërtonte tek shpërthimi i tij. Të lum Jim, bukur, apo jo Djema, si mendoni? A ku keni shkuar? Ja! Sumir, a i planuam fuqishëm. Jo do të thotë që hidhet tuaja të padrejta do nuk recish blok. Neni është një budolla, a i po hum. E mdo s'ka gje atjere. Shko tani, Seda! Ha? Shko tani, Dragua! E po me që a i ka kufuar se si të luaj me shpërthyesin e flakëve, ti është loja do ndryshoj. Nuk është të drejt. Ju e një njerëzit më të ullët në botë. Tani nuk imbetet gje tjetër përveç se kohës. Oh, sa keq! Çfarë ndodhi me gjithë atë entuziazëm që kishe? Shpërthyesi i flakëve po vazhdon të sulmoj. A do të fitojnë dominuesit në këtë sfidë të vërtetë dhe a do ta marrin kontrollin e botës së shpejtësisë Beyblade? S'ka mundësi. Ata thjesht nuk mundën. Mos u dorëzo, Jim. Ka mbaruar. Do të sulmoj tani. Lëvizje veçantë. Flakët bomb të shpërthimit të ferrit. A mos valë është vendosur fitorja? Unë fitova, unë jam fituesi, dominuesi do ta marrin fitoren. Jo! Ata nuk e marrin! Çfarë? Unë kam bërë një premtim, që t'u t'i bëja pallë në vizjes tënde të veçantë, dhe ta fitoj këtë ndeshje. Kështu të lumtë! Nuk ka mundësi! Unë të të fitoj! Unë të të fitoj dhe du t'jam një shpres të nesër mes! E për titura e rënd, fityra e rënd, lëbizje veçan të ragua, fitore e tërbimi të prejrë! Çfarë ndodhi? E pata të? He. Jim fitoi! Me këtë, Estrella arriti pikën e rezultatit të ndeshjes. Tani kompeticioni është barazim. Do të vendosesh çdo gjë në ndeshjen e 5 dhe të fundit. Ai ja doni. Tani është koha për të dy luftuarit të dy. Deni në shkënjell. Ai është i padobishëm për ne. Kaja te kunceta. Ne mbaruam këtu. Hë? Sa të poshtër. Ja dola. Un ja dola. Jim! Gjina, mund të flasësht të lutëm? Sho, unë e mbajta premtimin tim. Tani, është radha jo të shoku. Po, oh, ti luajte për mrekullit, Gjin. Ah,
Odin! Kërkoj ndjes, shikuam që kishte disa probleme. Nuk ka rëndësi. Sa për dieni, mua më jep goxha emocion dhe kureshtje kjo gjë për ndeshjen tjetër. Vetëm prit pak, Odin. Më pas është rrava ime. Dhe unë me patjetër kam për të të mposhtur, më dëgjove mirë.